Shesh i gjeshë Skasërioti para bashkisë Lezhë, pas shumë probleme të trashëguara në sistemin e rrjetit elektrik të ndriqimit, mbrëm është ndriquar i tëri. Ky shërbim i rëndësishëm për komunitetin qytetar të Lezhës kryet në një kohë rekord, fal interesimit të drejtë për drejtë të kreut të bashkisë Perëndreu dhe ndërhyrjes që bën në zëvendësimin e kabllave të dëmtuar dhe llampave të djegura punonjës të shërbimeve publike. Siç bën të ditur kryebashkiaku Ndreu, një tjetër projekt ndriqimi do aplikohet shumë shpejt në gjithë Lezhën, si në qytet dhe zona periferike. Bashkia Lezhës çdo mjes e nis ditën me një punë e projektëri që ka të bëjë me përmirësimin e shërbimeve në komunitet dhe rritjen e cilësisë së jetës për qytetarët. Në këtë kuadër, në vazhdimin e punimeve që po kryhen në shumë sektor shërbimesh, në trotuaret dhe kryqëzimet kryesore të qytetit po vendosen kangjella zbukuruese dhe estetike që lehtësojnë qarkullimin e qytetarëve dhe rrisin sigurinë në rrugë. Aktualisht punët në shërbim të komunitetit nuk njohin orar. Montimi i kangjellave po kryhet në orët e natës kur trafiku dhe lëvizja qytetarëve rrallohen. Si shprehet kreu i bashkisë Perëndreu, gur bëhet kalaja dhe drejtoria shërbimeve publike po vendos gurët e parë, çka do thotë se kemi shumë punë për të bërë në ditët, javët dhe muajt që vijnë. Vet banorët shprehen të kënaqur për ndërhyrjet që po bëhen dhe janë besimplot se akoma më shumë punë e shërbime do kryhen në të ardhmen e afërt.